ماست بلين برودكت تو اتونت اتسلت انا كان ورا انا كان غري انا كان مسكرو مش كم مر لونجه اي بي اي تير تشاد تشوفش بري فتشيني بتان تو اتسلت انا كان لفتوار ذا كيتشاش اند يان تو غاتش من لفتو تشوش ميضان متسلن لجي ميضان بار ديكويت اتسلي بروتندون ابو اكزيستان رزيكو تش نيسر مت لفتو بار تتو اد ذا داشوري تلاش تا ذا داشوري ميك من شو كوسوف مش كون برندم بركاتا تش نرا تش مر ماشم ابو جاش تش بي نروك تش رشتيس تش تشتاب تامر تشاش اد ذا داشوري واسه داش دیمن کیچه؟ آشت آد داشوری مشکوم مار لانجه اپیه تیره چه داد چوفشه؟ پری فچینی بتان تو تسلت نکن لفتوار اده کیچه چه انده یان تو گاتش من لفتو تانی نی مشکوم یابله و شیمه تو تونه اونه من دای ای باشکان زیته فیلمشت ای باشکان زیته پلتسشت Asa iniciative besa besa, do këta shtu quhet, i përkrahi, sincerisht, dhe i nëzisë vëzërët dhe motrat, qëtëtarë tanë që mëst blejnë produkte të atyne të cilët në kanë vra, në kanë gri, në kanë masakruar. Mëst blejnë sepse ata veç për forcohen, na për forcojmë, dhe ata me forcë, me parë që pjepëm ne, po forcojnë edhe me forcën e tyne, po në kërsnojnë se ne dojnë, jena të gaqime i pranë Kosovë. E qësh me dhanë, me cilën logik, me dhanë pare dikujt, i cili pretendon apo ekziston rreziku që nesër me të liftu me pare të tua. Tja ke dhanë ti. Tjetër është kur është qështje emergjente, dëmëzdashmëri, artikull i dëmëzdashëm. Shamull bërfria për karallaku, popli ka thonë që në dirë dëshmanit të armikut, të hasmit ka përdojrë. Për karallaku që në dirë të hasmit. Por sa dyrë qëli kënë të nëndë? Dhe nuk jemi në dërejgjën atë nivel. Njëti prodhët prodhët në Shqipëria dhe platë mirët. Prodhët në Turqia, prodhët në Kosovë, prodhët në Maqedoni, prodhët ku dushna për botke. Pastaj, këtu një pjesë të fajit e kanë edhe biznesmenet. Jo një pjesë, po 80% në është të fajit. Pse, sepse biznesmenet, po s'pëm 80% sepse a i sënë qëtën ty me blej me zarë. Në regullë e shkërpja që të qmimit. Në regullë e që të qmimit, po tash a i e ka një pjesë të fajit. Së kur sajt i shatë alkohol, a i se ka këtë fajit që i pinti alkohol. A i nuk pështon pa faj. Jo, a i fajtor gjithqysh. Edhe haramën e ka din fyt, dhe është i malkun, i pari para teje, është i malkun. Që shëtë alkohol, po nuk pështëm për malkim të këtë qepin, e që e blenë. Për ata hadith i përfshinë atje 10 loje, ja, se cilë e ka hisën e vetë më katit. E ka hisën e vetë. Pra ata kanë fajnë, e kanë hisën e vetë, por se kanë këtë fajnë, e ka dhe të qëtëtari. Nëse nëse e blenë, e së në mërë. A i thëtë nuk pëmshitet. Nuk pëmshitet. Tamam? Nuk pëmshitet. Për shembull, me 10 pyetje janë bërë që të emision tonin, a bën me hunger atë par se lekifë që se vendesin. Nuk bën me hunger se vendesin. Nuk bën se aromën e kalkal dhe në të kalkal, të kalkal dhe që kalkal. Mësja bleni se vendesin, aja që komo dëtruje greko, komo dëtruje. Mas pari kitë Shqipnise matë mira se tina, ose në gjajshme, edhe matë lira. Por, nëse vesh ngull kam, të mëse blej, kërse a blen, a i nalë pëses për blen. Pse ki alkohol? Jo, dhe t'ja hikën alkoholin. A ta vjen pas të në Kosovë për alkohol. Për ti pja blen për djaltën, a i pja blen, a i pja blen, dhe e thëtë, këtu po, për shkek alkoholi, si me ka me disa thine, si me disë rashke, e karaleve. Së ka dërë. Tane e hanë thë njëhetë të njëjtina. Kër t'ja bësh një farloj embargo, një farloj blokade, a i kujtohet dhe të ndryshan me njëherë. Dhe të banat e halal. E që unë edhe kundërsajim, natërësht, sepse për mendimin tem, na kemë, ku përderës a kemë artikuj në gjaj shumë të safar kiflir të Shqipënis, po që në shumë të mira, s'kem në mëblifë se vendesit që. Andaj, këtu dhe të në pas parasysh njerëzit, këte me bo për hatër, mas pari për hatër të zotit, për hatër të vatanit, me që vatanin për para. Dhe mas më fërsua rëmikëm, dhe më fërsua vendin temë.